Është kom kështu edhe rubriken kush je, interesant, RFM. Besoj dhe uroj që edhe juve i pëlqej. Tani këto momente është Visari, jo në studio, por Visari ka dalë në gërmi. Visar, përshëndetje. Po, a po më dëgjojnë labe? Po, po të dëgjoj, Visar. Mirë, unë jam këtu në gërmi, deshtë unë isa për me dojnë drejt me të regu të sheshe, po të sheshe ishë me gëzimin, jam në gërmi edhe po shëtë që ka ndojtë shumë njerëz me ushëtit edhe me kalu këtë djele në gërmi. Visar! Visar! Po? Nalju esme në atënve, nalju esme si ojrin që thami unë ollë gëzimi. Së të dëgjoj mirë. Tash, aty me qytetarve, nalju ecjen pak si gëzimi tha që tha nale pak ojrin për me nalë aeroplana, nale ojrin. Valla, me të kalzu drejtën lap, këtu s'ka kush që i nalë se ketë pas ka ndojnë me nga gote. Edhe me bicik, lave, te kësha dit, bine mu përgatit, me trener ka anajsen edhe me dojnë me nalë dikën. Po ne ise, në fakt të, unë e mëj me nalë dikën, të shojmë, dhe që do të me nga dhënë, zdi pëse si vesha trener ka. Vra po pra, edhe ti më basën ve. Se më qasi shpejt, dhe s'po përëvoj. Edhe nuk kam për intervista, pesho që së të cënë që përdu me nalë po iken, kështë që Që pishët dy persona në ashtë ananallin, përshëndetje që shpëgallani? Mirë fa në mirë. Dëllin e gjithë dhëtë në gërmi? Jo, sefte. Dhe të sefte? Të djelav? Të djelav dëllin? Po, kemi përshëm. Shumë mirë, me vrapua veç me jetë? Me jetë. Ojri i gërmis? Mirë. Për shnet? Mirë. Super. Me pik off në gërmi jo? Jo. Okay. Jo, heshtë. Pre cilët venjeni, Prishtinët? Fushkosovë. Fushkosovës. Faleminderit shumë. Kalofshit mirë, tëngë tëngë. A përshë, shneta në rëndësi shumë edhe njerës dollin edhe me jetës edhe me vrapu në gërmi. Lapë, kur je dolli erën e fundit në gërmi? 1990. E më konë, 2000-ën, 2001-ën që atërë. 2002-ën kër e gjiresha... 2000-ën... O pop njerën, që ka vrapuin, që sa shpet për më gojnë atë qika, thate, va... Kërëm konë ma e ri... Se e plak tash. Kërë konë në pëplabe atër, se e më plak, që të e hëpë sa shpet për tash... Visar! Ja, ja, s'ka këna plak, lab. Visar! Dolla që të me prit në e këndu nga, po... Po, lap. Të regom sa është ora që me ditë të dhe shikus që jemi live. Êshtë 2.49, ose në dryshe 14.49. 14.50 tani u bo. E 29.50. Mirë, shumë, lap, po. Adin që ka është majkesja, unë e erdha që të nalë të thashë më s'povjen dikush, adin që është kjo pjesa ku vrapojnë, po për fatë ka njerë së ta dënë, që me bu? Nisar, hajtë shokë për që atyjit nga pak. Mëllëshu që këne ja? Po. Që gjë kam të rafë shta. Kështu mi të lam, ta zhazhere njere, ka njerë dhe ty, haj mërë. Okej. As për nalët kërkusha? Ala, po ikim, po na ikim pi kamera. Visara, po shkom i lujt me top me qëta. Apo qëta po lujt ka me top? Apo pranën e me lu me top me mua jo? A jo, s'po pranojnë, s'po dojnë, valla. S'po dojnë, o lapë, s'di. Hajtë, s'pja oprishëm, sa s'pinglutëshëm.
Visar. Po. E di që thuja që po, ne po vim drejt edhe po, fundit, edhe po vim drejt fundit e misionit. Çka kemi më thon krejt atyre të cilët janë bashkë me ne edhe kanë qenë bashkë me ne sot. Me rëndësi lab e kena gjithë zhidhën që shmenoll grojën globale. Edhe zdo javë kemi më taku njështë tjerë në ashtaj gjenë dhe zhidhë tjera. Që të kanë më unoj, kanë më nga të rëgu për vetën, shumë qka. Të shojmë se so kemi më posë rrasi me taku njështë interesant, veçant, që të rëgojmë për vetën, që nuk pritojnë edhe kanë ku me të rëgu se kush janë. Kështë që për përshëndes krejt juve. Visar, edhe unë për të përshëndes, falem dhe që... Për një me do lobi dhe atje, që për përshëndesin. Lobi! Mirë më njës. Falem derit. Falem derit, Visar. Qa, këta, fëmija jenë matë mirë, këta spritojnë, këta të përshëndesin, afronë, na të mdhejt pak i në po me në mdhejnjë. Jo, jo. Pa i kanë se të dhe punë të veta. Visar, unë të falem derit për zamërtisht, falem derit shumë.